Lorik, është momenti për të lënë pak anësh kampionatin. Shkëndia nesër starton garat në Kupën e Maqedonisë në edicionin e ri. Si janë pritjet? Momentalisht ekipi është në formë të mirë. Besoj që do japim maksimumin në ndeshjen e radhës, sepse objektivi i Shkëndijës nuk është vetëm liga, por edhe kupa. Ne duhet të respektojmë çdo kundërshtar dhe duhet të japim maksimumin, pavarësisht kush luan. Në start, realisht Shkëndija ka një kundërshtar më modest, vjen nga kategoritë më inferiore të futbollit vendas, jeni male nga Manastiri. Gjen ekipi motiv për të parë këtë ndeshje ashtu si duhet dhe për të fituar? Fillimisht duhet të respektuar çdo kundërshtar, pavarësisht është i ligës së parë, 2, 3 apo komunale. Duhet që të gjithë të japin maksimumin, nuk duhet të nënshmëjmë asnjë kundërshtar, sepse në futboll ndodhin befasitë. Dhe kemi parë edhe në lojat e Evropës, në futboll çdo herë mund të ndodhë befasje. Çdo ekip jep maksimumin, çdo ekip do të kualifikohet dhe të vazhdojë garën. Jo veç jeni male, po çdo ekip kundër Shkëndijës motivohet shumë më shumë se me ekipet tjera dhe angazhohen që ta fitojnë këtë skuadër. Por dhe tira jonë është që të japim maksimumin, mos lejmë befasje dhe të vazhdojmë më tutje që të kualifikohemi, sepse, si që thash, sinimi jonë nuk është vetëm liga, por edhe kupa.